Tash është i këthi koha, edhe femnet, edhe mashtë që të rritë, kanë fillu mi vënu minivale. Ka edhe gra që jenë pak që lipin ma tepër, që jenë pak me vizvese, jo tek shtu, po me jo shtu. Duhet njeri me duru, me pas pak nerva ma të mlaje, që mi bajt krejt ato fjallë. Për shkak se e për gjithë këtë po që 50 vite po të regoni, sigurisht po, ka pas në të shtadhe na i rast. Po, ka pas të lëfar raste, po. Duhet njeni mi përbalu kret, me shujt, me borash, po. Kur të shef në fund finalen që shësht, ajo dele knaq. Po unë jam vetë qaj tipi që para se me punu, për shemë, si do mos për minivale. Kur është puna më punu, unë i pëthëm kjo bëhet. Kur s'është puna për më punu, floku i ngjyrosur shumë i bardhaj, nuk bëhet mirë. Shatirimi kur është nuk bëhet minivali mirë, se dëmtohet floku. Shumit sa bojnë, po, ta bëj, i merë pare, ta ma rezultat, s'ka. Se minivali përqindja i hidrogenit është ma e fort. Kjo shatirimi, është përqindja ma e fort e hidrogenit, edhe ati dëmtohet floku. Tash është të i këthi koha. Edhe femnet, edhe mashtë që të rritë, kanë fillu mi vënu minivali. Kom një pjesë të madhe që vinë i bëjnë. Kanë qirë drela. Po gjithë një është e kundër të, që të shë a kemi, si jemi të knaqë. Qaj që ka drejtë, ka dëshirë me drela. Qaj që ka drejtë, drela ka dëshirë të ba, me të pas, kështot me minivalë. E sot është një punë që nuk ka shumë klientur, përveç atyre që i ka të rregullta. Pikërisht kjo është arsyeja që ai edhe pas pensionimit po e vazhdon këtë punë. Po, unë klientë vetë i kam, edhe për çate unë hala po punoj që i kom mishterit që i maj mishterit, se punoj prej orës 8-3. Me shtyë dhe nëj vjetë që me mujtë mi majt mishterit. Se për ndryshë s'ka... E tretu për prakisht që jeni në pension, që ka ju ka shty që me vazhduen dhe me punu? Po, kam shnetën ala, mundën me punu, pesho vetën që muj me punu, edhe mi majtë mishterit mos mi të rëthu. Gjithat të kohën që kanë qenë ata të une, që tash mi të rëthu për një kodë shkurt me thonë valej, s'po muj me punu zba. Dhe s'kom ku me shku. Rao vetë që është i vogël, në për kafi që to nuk shkojnë. Nuk është ajo shëshnje që ka qenë për para, ki mujt me dalë me shokët, me nejt, me tamet, që tash po ndryshohet ka. Shumicëm ka thonë pëse s'pe ndronë, thash, une qatë stil veti kom punu edhe drasat, krejt vetë kom qitë, që shto të tesa atë jo mune këtu, që shto të kam e bejtë. Jo vetëm profesioni që është i vjetër është edhe saloni i ti, që nuk e kishtë ndëruar asë njëherë, e si që quana i, dhe raset e vjetra i akthejnë kujtimet e së kaluarës.